Deponia në dalen e fshatit Haracin dhe në rrugën që të shpije drejt fshatit Grushin, sa vjen e bëhet më rrezikshme për banorët. Mbeturinat kanë arritur skaj rrugës, ndërsa ky vend është bërë një strehim edhe për qendën ndacak. Kjo gjë po i shqetëson banorët e fshatit Grushin, të cilët thonë se kanë frikë të kalojnë ka deponia e egër. Ata thonë se fajin e ka komuna, që deri tani nuk ka bërë asgjë për të dislokuar atë në vend më të përshtatshëm. Ajo është pa përgjësia jonë edhe si popull edhe si struktura edhe po përgjësin më të modë këtë mbon shteti, mbon pikrisht do thot komuna. Dhe që s'kan bo asë një hap, s'kan dërmor asë një hap për me disloku me mbyllë ata edhe me largu prej vendit. Ajo deponi do thot mund dislokuat me pak mjetë, dikon largë që nuk kanë shnafërsit vend vanimeve edhe do të vazhdimisht kujdes të ketë ajo që e menaxhon me ato mbeturinat, të ketë kujdes që vazhdimisht mbeturinat ashtu si sillen vendosen vendin e duhur, të mbulohen me dhe që mos emitojë rreze të dëmshme për shëndetin e njerëzve dhe në përgjithësi për gjithë natyrën. Ka të zonë viran, ka të shkoj viran, jo veç këtë one, ka mos këtë viran. Ska shtetë, asë kur gjonë heqë. Po që ishë nuk dim të onë atë, nullë këtë. Qaja s'ka që tërsenë. A kaloni në kam atë? Ja, në kam, ja, me kere, me avtobus, kur vjen në avtobus e nërë, kur dine. Ma shumë zvenë, se sa vjenë. U drejtuam të komune e Haracines, kryetari Brahimaj Vazi tha se mirëmbajtës dhe deponis që i paguan komuna nuk ja dalin të ambajnë në kontrol këtë deponi, me që banorët e papërgjeshëm, si pas ti, hedhin mbeturina edhe rrugëve. A i tha se shërbimet e Ministrisë së Ambientit Ndjesor e kanë inspektuar këtë vend për të gjetur zgjidhje afatgjate të këtij problemi. Kjo deponi do zgjidhe në mënyrë ligjore dhe gjendet në vend ku do të bëhet grumbullimi i këtij rajoni i mbeturina dhe sidomos edhe riciklimi i mbeturinave. Me qenë se më punohet në drejtim, edhe është të punu, bashkë sot për shemën, kështë njerës që janë të dërgu nga në Ministrisë Ekologjisë, që të mbatët dhe të bëhet elaboratës që ka bëjnë pregaditje që në vend bëhet për reciklimin, se grumbullimin mbeturinave, dhe tjetë dhe vend si pas standarteve, dhe më thonë, evropiane, dhe mos të hudhën ku do mbeturina. Ministri Ambientit Ndjetësor, Sadullah Duraku, nuk pranoj të jep deklarat për televizionën 21 në lidhje me deponit e egra në Haracin, por tha se si minister i ri ka dërguar ekipe në teren për të njoftuar për deponit e egra në përvend dhe pastaj do të merë masa për një zgjidhje përfundimtare.